me figurën e Fierit. Djalë, mirëmëngjesi, mirëmëngjesi gjithë nga çfarë bëhet andaj? Mirë për patë, mirë, ka dalë dielli dhe nuk është shumë ftohtë. Se na mbytyja e shiu dhe gjithë qytetarët po ankoheshin. Kjo është një nga muhabetet e gjera që po bëhet në qytet, që mbahen më xhakovendët e trasha. Ashtu. Përgjithsisht dita e djeshme ka patur disa ngjarje. Le të vazhdojmë me të parën ku një djalë 35 vjeçar nga qyteti Patosit ka njohur një vajzë nga Lushnja dhe ka shkuar që ta takojë. Do të trashëgojnë inshallah. Në fakt djali ka menduar se do të përfitonte ndaj vajzës duke e dehur atë dhe veten e tij në një farë mënyre. Mirë po vajza nuk e ka bërë të pabërën dhe është larguar, duke i thënë djalit që do t'ia lëm kohës. Në fakt mbante më shumë se sa djali. Çka servit goca? Po pra, dhe kur po kthej, djali në fakt është ndaluar nga policia për shkak të pijeve alkoolike që kishte konsumuar dhe shoqëruar për në polici. Urime me emisionin. I shkoj dita gjithë tërës. Urime zog, urime. Në pasaj? Fakt, fermerët e divjakës Aldo po rrezikojnë shumë për shkak se po sillin risi në prodhimet bujqësore. Në çfarë kuptim po rrezikojnë sillin risi? Fermerët Aldo kanë sill një patate e cila është patate e kuqe. Dhe thonë se kanë kërkesë të lartë, sidomos nga vendet e huaja. Dhe thonë se patatja e kuqe blihet dhe më shtrenjtë se patatja normale. Po çka kjo? Thonë që ka shumë vlera të tipit ka hekur apo dhe vitamin C. Na gjetën një ta shohim më burr. Kam gjetur një foto, por për fat keq e gjetëm shumë vonë edhe me sa duket nuk mundëm ta sjellim dot. Me WhatsApp apo burr, sa sjellim dot? Po, pra me WhatsApp, po e kam nisur ja, shumë vonë brëm. Apo? Ku i ke nisur burr? Në WhatsApp. WhatsApp le kujt? Regjizores. Po. Ma hi më të shohë bjerë, ma shumë më të shohë bjerë. Dhe qa ka kjo patate? Se bërë kurios. Dhe më tepër përdoret nga nënat për fëmijët e vegjel. Thuhet që mund të futet në dietat e fëmijëve një vjeçar për shkak të vlerave ushqyese që i ka të tepërta, ka shumë. Si të tepërta? Ka më tepër se sa patate e zakonshme që jemi. Kemi mësuar. Sa, po çdo gjë bëjmë të këtë amal eksperiment, shumë mirë. Po pra, po kanë rrezikuar në një farë mënyrë fermerët, sepse ne nuk kemi mësuar dhe disa mund të thonë që nuk bën, ka diçka. Po duhet të ketë në emër këtë patate, se kotë thështë? Patate e kuqe, me sa pyeta dhe më thë. Masa dhe nuk e dim akoma emrin, po besoj se do të futet tani edhe thuhet. Ja ta shohë, se më bëri kurioz vërtet. Nuk jam i sigurt, po siç më thanë, për herë të parë tani po përdoret nga fermerët e Divjakës. Nuk e di nëse po e përdorin qytetet e tjera në Shqipëri, por që për herë të parë duhet se po e përdorim ne nga zona tona së. Për shkak se kanë kërkesa edhe nga shtetet e tjera dhe shitet më shtrenjtë, sepse aty është përfitimi fermerëve. Iku, pastaj dje Aldo është bërë nami për para bashkisë. Jo. Po, nami vërtet, ku një grua rreth moshës 30 vjeçare ka kapur matë bashkëshortin e saj me dashnore. Po si para bashkisë i nëna, të më janë. Dhe, po aty për para bashkisë për faktin se ka shumë pema, ka shumë pemë dhe nuk dukesh nga jashtë, nga rruga kryesore. Në fakt, gruaja kishte disa ditë që e ndiqte burrin dhe e ruante, dhe në momentin që të dy personat janë afruar për të puthur, gruaja ka ndërhyrë duke i qelluar të dy. Me shpulla, po, është bërë sheri madh. Ajde, motra, ajde. Madje kur ka ardhur policia, ata nuk ka ndaluar për 10 minuta, deri sa janë lodhur, dhe më pas ka ndërhyrë policia, sepse gruaja nuk lejonte duke sharë dhe duke i fyer gruan, dhe bashkëshortin e saj. Nuk kemi video për shkak se gimnazistët ishin në shkolla. Po dhe këta të mdojnë fare më buri dhe. Para bashkisë vinë ta? Para bashkisë mundën të futeshin ata, si duke të shoqëroheshin, kanë pirë kafe, por me qënë se ajo nuk ka patur fakte që këta kanë diçka me dhjesë tyre, në momentin që janë afruar për të futur, zduroj do të më zonja dhe... Ja, kjo është patate kuqe. Kjo është, Po, është pak si roz në të kushe. Si vezë pashkë duke të burë? E pra, ndaj, konë që ka shumë vlera ushqimore, për shkak se po të shohësh, vetë nga interneti mund të thonë që nuk ka vlera, nuk bënë, që është kjo, është... Po se dimë se tani me lapin të nëseci, po me pytë. Po, duhet pysim dhe pas internetin. Mije, zogu, mija. Kemë më? Po, dhe po thosha në fund halloj që në hyrje të fshatit Levan kemi patur aksidentin e radhës, ku të lënduar kanë ngelur 5 persona, por për fatë mirë nuk kemi patur persona që mund të kenë humbur jetën. Por qajshin ta këshin pirë? Në parakalimet gabuara, si të mos atje në fshatin Levan halloj që është vetëm një rrugë,
ndalojnë makina që furnizojnë lokalet apo dyqanet dhe i detyruar që të parakalosh. E marrë. Në mënyrë fillojnë edhe aksidentet rradha atje. Mirë, zogu, një sekond. Telefonata më mëngjesi. Alo. Më mëngjes. Si ke emrin? Ila nga Tirana. Ha mirë ta cuk di vetë. Punët mirë ke? Ila, mirë e me? Po mirë. O, Ila, të gjonë. Po. Po folë mi zemë, a e mirë? Po, dhe që një njofje. Po, po mirë, a e mirë të jesë, më bërë kuriosë. Po, po? A e mirë? Po, po, mirë, mirë. Po, po këtë të njofë është ti? Po, po së dalit e në qonë, e gjithë dhe dhvijqe. Aha. Kam qenë në matume, po jam e ndame. Pse unë dhavë gjithë? Po, jam e jetë që folë e vëzje. Po, se ma e mandë mi zemë, me nga dionë. Ha, pse unë dhavë? Po, nuk do të me mëndën fëmi. Zdojnë dhe të bëndë fëmi? E kishtë e fëmi në parë, me zhukurën tjetër. Aha, dhe zdështë e me tjetërën, e këptova. E mba e mëndë, tani më kujtua. Mirë, Ila, kërkon një person konkretja, po mërë kotë? Një njohëtje, se tani nuk e di për momentin. Se një... E qartë. U lidhën edhe me atë shkodrani, po i u dashurë për sërinat grune vetë që ta. Pa e ditë të thashën, dy, i mëndi. Mirë, zemra. Po do linjë një të të marim, okay? Shumë falem dhe. Ajde, shpirti, ajde.